Mirë, në dojë këthemi edhe njerë qështje së paracitjes në SPAK të Andrea Prendit të ditën e sotme. Ermal Vion e kam edhe njerë në një lidhje të drejt për drejt me studion, për të tjera informacione përsa i përket të prezencës Andrea Prendit në SPAK ditën e sotme. Po, Ermal. Adere Vjoll, mund të flasim për një lajmë të konfirmuar se Andrea Prendi është tiru nga prokurori çështjes Alfred Sheu, është prokurori cili po vion hetime sa i takon në gjarave të ndodhura në 21 janar. Ajo që në fakt ne kemi mësua në përmjet burime policore, bëhet në dijen fakt se Andrea Prendi ka dal nga Shqipëria në maj të vitit 2023, kjo referuar sistemi Teams, ndërsa është ende e paqartë mënyra se si ai mund të ketë hyrë në territorin ton, ose nëpërmjet kufirit, nëpërmjet Kosovës, ose në një rrugë tjetër e cila ende ngelet e paqartë. Por ajo që është e sigurt është se Andrea Prendi është thirrur në prokurinë e posaçme dhe ka dhënë sqarime në lidhje me vrasjet e ndodhura në 21 janar ku humbën jetën në bulevard katër protestues. Sikundër e kemi përmendur dhe në lidhjet e mbashme, Andrea Prendi është kallëzuar nga familjarët e Aleksnikës, si një nga për vrasjen e afërmit të tyre bashkë me ish kryeministin e kohës Sali Berisha pa dhe ish ministrin e brendshëm Lulëzim Basha si persona të cilët kanë urdhëruar apo kanë urdhëruar drejtues të tjerë të gardës që të qëllonin mbi protestuesit. Ky është pretendimi i familjarëve nga njëra anë edhe nga ana tjetër është prokuria posaçme që ka detyrimin tashmë të provojë apo të provojë kallëzimin e tyre apo dhe të thërrasë edhe personat ndaj të cilëve i është drejtuar ky kallëzim sikundër ka qenë Andrea Prendi e më pas edhe personat e tjerë si që janë ish kryeministri kohës Sali Berisha apo ish ministri brendshëm Lulëzim Basha që të thirën si persona që kanë dini. Nga ana tjetër vetë Andrea Prendi mohoi të ishte thirur për 21 janarin, por pranoi se do të brinte në prokurori sa ishte të thire nga ana e kësaj strukture në lidhje me hetimet e nisura për ngjarjet e ndodhura në 21 janar të vitit 2011, atje ku humbën jetën 4 protestues nga protesta e thirur nga opozita në atë kohë. Falenderoj, Ermal Vija ishte edhe një herë në një raportim të drejt për drejt nga SPAK.